Të nderuar miq nga Fieri dhe nga Dimali, mirë se na keni ardhur sot. Të nderuar veteran, pasardhës të veteranëve, historia e Shqipërisë ka patur shumë ngjarje të rëndësishme, një prej cilëve ka qenë dhe lufta antifashiste nacional çlirimtare, dhe ne, ashtu si çdo 6 shtator, edhe sot kemi ardhur në këtë memorial 81 vite më pas për të nderuar, për të kujtuar, por patjetër edhe për t'i bërë nderimet me përulje, ashtu siç e meritojnë të gjithë ata që dhanë jetën për çlirimin e vendit tonë. Këto aktivitete ne jo vetëm që i bëjmë për t'i kujtuar të gjithë këto ngjarje të rëndësishme, por ajo që është më e rëndësishme është t'ia kalojmë brezave të rinj në mënyrë që vepra heroike e tyre të mos vdes kurrë. Lavdi dëshmorëve për të gjithë ata që kanë dhënë jetën për çlirimin e Shqipërisë, por patjetër dhe të lushën e sonë. Faleminderit. Nderim të thellë para vetes spitalisë për 4 minuta shkurt. Përshëndetje të gjithëve. Dua të shpreh një falënderim shumë të madh edhe për pak ka prekur pjesën administrative për kryetarin e bashkisë, i cila na jep një suport shumë të madh si me fuqi punëtore, si me mjete për mirëmbajtjen dhe rregullimin e pyramidës në çanta. Sot në këtë 81 vjetor dua të shpreh lavdi për ta dëshmorë, të cilat edhe pse në moshë të re sakrifikuan veten e tyre për çlirimin e vendit dhe atëveut. Jo vetëm sot, por ne, sidomos ne të rinj, duhet i ndjekim rrugën e tyre. Ndoshta sot jo me luftë, sepse shoqëria nuk jemi në situata të tilla, por me atë dashuri, me drejtësi, me pamshmëri dhe me solidaritet, duhet të ndjekim rrugën e tyre për ta bërë vendin tonë sa më të mirë. Në fund, jo për nga rëndësia, kam një falënderim për kryetarin e shoqatës së veteranëve, zonën Shqipe Gjoshi, e cila ka një bashkëpunim të shkëlqyer si me mua dhe me çdo administrator si e besoj, për të organizimin me veçantë. Është kënaqësi të jemi disi. Faleminderit.